Përshëndetje gjithëve. Kisha kënaqësinë që të mirëpres sot në Tiranë, ministrin e jashtëm të Norvegjisë, mikun tim Børge Brende. Vizita është një rëndësie të veçantë për disa arsye. Së pari, pas 18 vitesh viziton Tiranën një ministër i punëve të jashtme të Norvegjisë. Së dyti, Norvegjia është një vend mik për Shqipërinë dhe për gjitha vendet e rajonit tonë, falë projekteve të cilat zbatohen, konsiderohen projekte të rëndësishme, komplementare në rrugën e shtërndërtimit dhe shtërkonsolidimit demokratik dhe avancimit më të mëtejshëm në Bashkimin Evropian. Treti janë projekte të rëndësishme në fushën e sigurisë energjetike, cilat kanë një impakt jo thjesht në kuptimin ekonomik të fjalës, por edhe në aspektin geostrategjik, që kanë lidhje të drejtë për drejtë me ekonominë e rajonit, me diversifikimin e burimeve energjetike dhe me një impakt të drejtë për drejtë edhe në procesin e integrimit evropian. Së katërti janë projekte të cilat shkojnë harmoni plot me procesin e Berlinit dhe me agendën e ndërlidhshmërisë që vendet tona janë duke aplikuar falë këtij procesi së bashku edhe me Komisionin Evropian. Speshti, dy vendet tona janë vende anëtare të NATO-s dhe kanë një bashkëpunim edhe në këtë drejtim, edhe të gjitha këto na krijuan mundësi, gjitha këto arsye na krijuan sot mundësi që të kemi një bashkëbisedim dhe ballafaqim të hapur pikpamjesh në lidhje edhe me situatën në rajon, me sfidat e sigurisë, me krizën e refugjatëve që ka prekur disa prej vendeve të rajonit në mënyrë të drejtë për drejtë dhe me një angazhim më të përforcuar që mund bëjnë vendet ndryshme të rajonit me vendet të Bashkimit Evropian apo edhe me vende të rëndësishme si Norvegjia për të adresuar këtë krizë të përmasave të mëdha. Jam i lumtur gjithashtu të komunikoj dhe të konfirmoj para jush që ministri Brende ka pranuar me kënaqësi ftesën tonë për qenë së bashku sonte me ministrat e tjerë të rajonit dhe me miq që vinë nga vende tjera për të diskutuar dhe për të eksploruar forma ndryshme të bashkëpunimit rajonal që do ta kthenin edhe rajonin tonë në një rajon në kuptimin e vërtetë fjalës, në kuptimin sidomos ekonomik dhe politik, sepse tek e fundit bëhet fjalë për vende si Norvegjia që kanë një eksperiencë dhe traditë të shkëlqyer në këtë drejtim. Prandaj, pa dashur për ta zgjatur më tej, dëshiroj që ta falenderoj edhe një herë tjetër për vizitën që bëri dhe për bashkëbisedimin që kemi pasur dhe për nivelin e shkëlqyer të komunikimit që ekziston mes nesh. Faleminderit Børge, fjala për ju. Thank you, Minister. Dear friends, it is great to be in Tirana, Albania. I think it's about time after 18 years since the last visit of the Norwegian Foreign Minister to this great country, beautiful country, and also a country that is going through a very important transformation. The reforms that the government has undertaken are very important, and as also mentioned by my colleague, we have seen major Norwegian investment in Albania, not least through Statkraft, that is an energy company that have invested also in the field of electricity and hydro in Albania. Moving forward, we really pay a lot of attention to also the regional leadership of Albania. That is important. We need to make sure that the West Balkans is a stable part of Europe, and Albania has shown
that they can play this very important stabilizing factor. And Albania is listened to in NATO, regionally, but also in Europe. Our partnership is related to economics, but also political partnership in the region, and we also have partnerships in different fields when it comes to judicial reforms, also other very important reforms in this country. So my visit is a symbol of our support of Albania, the support of the reforms, but also the support of Albania's way forward, becoming also an EU member in the future. Thank you. Sin Samargjiu nga televizioni Top Channel. Dy pyetje, një e para për ministrin Brende. Shqipëria është e dyta mbas Norvegjisë pas për burimet ujore, por nuk mund thuhet e njëjta gjë lidhur me përfitimet që Okej, proszę. Sin Samargjiu me televizionin Top Channel. Shqipëria është e dyta në Europë mbas Norvegjisë për burimet hidrike, por nuk mund thuhet e njëjta gjë lidhur me përfitimet që ka Shqipëria nga shfrytëzimi këtyre burimeve hidrike për prodhimin e energjisë. Çfarë duhet bëjmë në këndvështrimin tuaj Shqipëria për të forcuar akoma më shumë prodhimin e energjisë dhe si të ndikojë në rajon? A mund të bëjë Shqipëria një faktor në rajon për prodhimin e energjisë nga burimet hidrike? Dhe për ministrin Bushati, çfarë synon thirrja në këtë ministerial të vendeve të Ballkanit Perëndimor, të vendeve si Italia, Franca, Norvegjia dhe Çekia, përveç vendeve të Ballkanit Perëndimor, dhe me që përmendët dhe refugjatët? Ato diskutohet në të tryez, dhe një temë kryesore çështja e refugjatëve dhe gjetja një zgjidhje, duke qenë se dy nga vendet, Maqedonia por dhe Serbia janë të prekura tashmë nga ky fenomen. Faleminderit. Thank you for this important question. After this press conference, I'm just heading over to your Prime Minister's office, where I also meet with the Minister of Energy, I'm told, and we will have a chance to go even deeper into the potential when it comes to hydro in Albania. But what I told your minister when we had our conversation was that 100 years ago, Norway was one of the poorest countries in Europe, together with Ireland and Iceland. And this was before we developed our potential in the field of hydro. And our development of hydroelectricity, we are still the 6th largest producer in the world of hydro. And as you know, we're not the 6th largest country in the world. We saw that hydro development also created an industrial base. We became a big exporter of aluminium, and also we built a process industry in Norway that has been crucial in the development in this field. And I would say today Norway is one of the countries that are scoring quite well when it comes to being competitive, but also on the UNDP Human Development Report. And I think there is a correlation between the way we have invested in the field of energy, but also making sure that the governmental rent was invested in Norway for infrastructure that is very important. So we had the tax system that also made sure that important pieces of this was invested in the infrastructure of Norway in other fields. Krahas gjitha vendeve pjesëmarrëse në formatin e Ballkanit Perëndimor gjatë dhe Komisionit Evropian, siç ju referuat, ne kemi kënaqësinë që të kemi përfaqësues nga Franca, Italia, Norvegjia dhe Republika Çeke. Republika Çeke në kapacitetin e vendit që mban kryesinë e radhës vendeve të Vishegradit, siç dihet
Ballkani Perëndimor 6 dhe vendet e Vishegradit 4 mblidhen çdo vit dhe rishikojnë jo thjesht termat e bashkëpunimit ndërmjet tyre, por edhe marrin një lloj mbështetje në kuptimin politik fjalës për sa i përket proceseve të integrimit evropian. Dhe disa prej formave të bashkëpunimit të vendeve të Vishegradit ne kemi filluar ti përpunojmë dhe ti realizojmë edhe në terrenin e Ballkanit Perëndimor 6, siç është fondi për Ballkanin Perëndimor, që do të themelohet së shpejti në Selin, Tiranë. Për sa i përket pjesëmarrjes së Francës dhe Italisë, dihet janë në kapacitetin e vendeve të cilat do të zhvillohet samiti në Paris këtë vit dhe vitin tjetër në Rom, brenda formatit të procesit të Berlinit, dhe nevojitet një sinkronizim më i mirë i ideve, pikpamjeve dhe i projekteve të cilat ne do të shtrojmë së bashku, projekteve rajonale për mbështetje në të dy këto samite. Për sa i përket norvegjisë e fundit, por jo më pak e rëndësishme, ose siç e themi në shpesh ëmbëlsira për në fund, është kënaqësi për ne prezenca e mikut tonë, ministrit jashtëm, që përfaqëson një vend shumë prezent në rajonin tonë, si edhe në pjesë tjera të botës ku ka ende zhvillime paksa të brendshme. Folëm pak edhe këtu në konferencën e përbashkët për shtyp për projektet në fushën e energjisë. Dihet që energjia është një fushë që bashkon shumë nga vendet tona me interesa të përbashkëta, jo thjesht në kuptimin ekonomik, por Norvegjia, krahas prezencës të madhe në disa spote të botës, është një vend që ka eksperimentuar edhe bashkëpunime ndryshme në nivelin rajonal, dhe vendet tona kanë se çfarë të mësojnë në këtë drejtim. Natyrisht që do të flasim nesër në mënyrë matematike edhe për çështjen e krizës e refugjatëve, për mënyrën se si mund të bashkëpunojmë më tej mes nesh, por edhe me vende ndryshme të Bashkimit Evropian dhe vetë Komisionit Evropian përmes aplikimit të instrumenteve dur që asnjë prej vendeve tona, por jo vetëm, të mos liheti vetëm në përballimin e kësaj krize e cila për të vërtetës është e paprecedent. Faleminderit. Bye.